Betohem! Shkun, thash mos na ka prej dikush në besë. Thank you.
pije dhe hes. E, me flajt nuk unë flajt hes. Pse miq, e unë e sen pasja për s'ka. Jo fort mirë jem shvend, po... Me menë me shpirë t'ju m'konë prom në të tubimin e ju. Një për të thëtë miqa. Sa t'ka që si tri, si ju. Kur këj ven nuk ka me hup. Fanim një jetë shumë miqë. Na nuk jena të bo kur gjoma shumë. Veç hopa vë t'ju përshkojmë. E që shkoj puna? A pat ka dha blakic? Shumë mirë miqë. Kësha shumë në kam përgjegjë. Edhe m'ka bo më uni fort mirë. A zemra marë për mbohet. E që bo ma zemin halosë qua? Jo, baba në ka rrujtë prom, ato të uda ku e kena mojtë mbledhe. E, kër o këry, tha, përshkej me usohin, peper cilë dhe spelo vetëse, terë, vanë. Bash mirë pas ka bo. Një gjatë aherë, unë e poqyurë, se kam i kry do pun të shpija, e veç thasht kalzej që kena kalu prom. Ani shpend, haqë ku. Bëfshajt që më kalzove edhe për mbledhje, po edhe për azemin, besa. Ditën e mirë, mirë. Hajde, hajde ditën e mirë. Bob, vetëna? Maj qika jam. Ti po shkon për shu që shëhidja shkoj me skenerin të të vetë. Po bre Bob, po t'ka mor leje une? Po kur nuk um ke mor leje ti mu? Gjithë ke bo dert me mu. A mo kësirani mërë mirë që kështë e bo laf edhe me shëhidin. Po... Te ke fundit ajo është veç gruja jute. E hotryt du me kalu mirë me to. Në koftë që nuk merët fort me jetën tëmë. Jo, mërë s'ka që ka më morë ajo. Qëfar mërë? Deri tash e ka bo shumë herë. Po nejse, kemi bo një farë pajtimi tash. Oj, qika janë. Unë e di që nuk mundesh me dosh njërë kënë si nonën tëmë. Po sa përsyje foqës është? Po... Doshta me të vetë diqka. Falj, Bob. Kjo qika e dyte zënunit. A është farë qike? Po, Bob, unë jam rrit me qikat e bacit zënun. Edhe të një prej vëzhlis. Maro në të veta për qito dyten. Që shekojam nina jo se pëm del për i mene? Besa. Ha, besa, besa. A është farë qike ajo? Valla, nuk ka qik ma të mirë. Edhe unë e du bashkë se me pas mutër. A ma mutër se ki? Po nuk e kam, po une nuk di qështë duhet mutra më shumë. Mërë, une po të vejti, a ka gjithë me idiola, qështu di shka? Sa di jo nuk e ka kërkan. Po pse që atë t'interesoj ty? Po më ka vejt dikush për ta. Bob, shola nuk t'ka hi ajo mene, me feju edhe besën si kur honën. Ajo është pun për mu. Po veç nuk është pun e mirë, mi aprish jetën dikujt. Gjithë kush... Përgjigjet për punë të vejta që i banë. A më rrëvesh? Po shkoj ka bejqa unë se... kom pak punë mëni. Ani. Unë otra! A jeti bati Said? Po, bash Saidi jam. Po të kushtia ljam. Unë jam Agimi, djali Gjaferit. A, djali Gjaferit? Aje që i kanë laznu me djali të zenit, a? Po, la, bash aje. Aje për apishman që i e më vlamet, a? Kur, besa? Shpendit... Ja ka më bërgjë jetën. Halal të koftë. Po pse je këtu adjanti? E... Matë jam këtu.
Asbet nuk e di pse. Veç e di që jam pa pikë fojë. E, mërë djallë, sa kush e ka hangër burgun, pa pikë fojë. Më kanë marë puna e hanit gjemës. Kishe une e kam kallë. E, puna e hanit gjemës. Po harru matja i hanit gjemës. E, bacisajit, puna e hanit u harru mati. Po puna jem, kam jetë kur të qysh. Kërkuj nuk i ronë men mu marrë me mu. Po ti, pse je këtu? Unë jam këtu për një pushkë, po më lypin me dorëzu. Një pushkë? A ne? Po nuk kam pushkë, mërë djallë. Veç më kanë morë në qovë bëti hama, kanë prunë këtu. Ani i shola delë sa ma shpejt, për këtuit. E, batisajit, une e kom harru edhe qysh rëzon dili. Kemi me dollë bashkë për këtuit, kismet. I shola. I mytin se kom hu pas njëherë. Bacisajet, nashta nuk pi bjen mirë që po të thamë, veç më ba qefi që herë dhe mërë burë. Jo me dhe vetë këtu në burgë, e ndroj me i lafë edhe më kalëzën pak që ka po bëhatë për jashtë. Bacisajet, pështetu që du, pusho. E tani kem vakt boll me fol. Don, a mujte me mor vesh? A pështë i tahiri brezhve? Pse s'ka pas ka pos? Qëre vre këta që pas ka pos? Pasha zëvët e kë njësë më bojmë sheft. Vesh për gjon gurin, e për më shifë dhurin. Po... Beq, kam zëmë ku je ka të me dollë se nuk jem ka të marvesh. Po dan, merë vesh ti bodh mirë, po veç bon shishtu kështu nuk po di. Po beq. Dan, pja dit, nuk e kështu pas gjuh, lisin. Po plisin. Po që beq. Qysh? O ti shëq, ty a dit Tahiri, tu kësh pas dhu kënë cilis, që kësh pas që pu plëp. Peqa jenë veti! U ka dollë, Dan. Fëllë që kam pas ke kur di se pasha tuk e qilë gërklonit atë zire! Qërë, Dan, nga. Mere veti në të mirë, mi si e bëzër. A dit, kur ke gjuti, që a i plon, u shku drejt e ka rrug të herberishen. O, valo! Që i mërë të thonë? Po në adet, po lisit ja këm të rezit. Në mes këm ujt me rrug, po njëri të lem nuk këm posi ka posa të. Gë, Dan, edhe dhe shka du me thonë. Zëtë nija, adet ma kalo pu shken pa fyshek. O... Pu, bezë për e zëtit marrëm! Mahir? Ka po danë? Po du me dalë pak oj grue, se ju mërzit mrena, shpia për mdoket për mhanë. Edhe ju më forcu. Po shëqër që ju forcu? Së kur të posha dit me varë në trëp? Lala... Psa... Hera porko ka konë që gje që më ke pa me plagë në trupa?
Atëherë jam komeri, jo ta herë, me zbelje. Nuk jam likështu që shto. Kumet Sokoli, a shkoj të qerimi me inimu për se të dru? Po, po, shkoj me inimu. Ka gja shpesh pi bjen valla që ta shkuve të fundit. He, he, maj gru. Pa i nipi për doj qëtë pushk, e jo me shku me inimu për të dru. Ja, po, po, veç, po më dhimet valla djoli pak, po. Për çka për dhimet? Pa i ri, po, i shnush, po. Leber gruhi që asaj pune. Po më dhe i metë bezbele, djol. Gru, po du me dal me ec pak. Shoh kana, nina i sena. I shola nuk shkën të qaja, qajtoja gjemës që po thujnë. Heu që ma prishe ditën me sabahe më zonë ma keq. Po ku shkën të ahirin qajtore të gjemës? Ngok ne i gru. Lira me mashtru, pej këtu hujtë, dej atje, Tahiri nuk i këqyën me sy. Ani, ani, Tahiri. Rujo poshë zutën. Po thu, demonstratat mëdhaja janë bëna për shera? Po. Që ata i në halakot këta krejtë? Bre, pse baba jem që ka gjatë do ko nuk arme më pa? Këta nuk e pas kanë lënë. Këta ju në qartë krejtë, ani te i që uvro zëroni. Hiq nuk pritën. Baci sahet, a nuk u gjetë kur kush e vrava? Jo, jo. Qa t'kan bo kështu, saj? Mu duk ma i hjeshun pak. Do jaron atu e sa dik. Pshile gujn, se qa ta bo guja s'ta bo kërkush. A pëshe, ata nuk jën bucion. Hajde me mu. Sa dik, a mu i me dit qka po bohat me mu? Qa ko mu bo? Ti duhet me vujt dënimin për falë që e ke bo. Ti e din që unë nuk kam bo kur gjo. Sa vjetë ka dënu e Gjigji? Gjigji? Kur gjo heq? Gjigji mërë kur gjo heq? Kajtë më kini arru që jam mre në Hamburg. Veç ato dite para që më kini marë më pytje. Edhe më kini munu ka gja fort. Ma kush me munu ko marë. As gjyq, as kur gjo. Nuk kem posku se do shuk tu e nuk porin rahat. Veç edhe ata kena me gjithë kësmet. Sadik, une nuk kom lidhje me ta. Edhe nuk kom pas qysh me pas. I mshelu në burg, qysh kom pas me pasën e. Kur gjë maj mirë se ata nuk i as ti. Veç, babën e ki burt mirë. Sadik, ti e shqiptar. E qysh do koftë, duhet me të dhim zemra pak. Merë me punën temë, që sa ko i mselu në mrena në burg, pa kur farë faji. Hajtë se këshyru, edhe pse bëllë mirë i e mu kalbë të në burg. Shkuj. Ka thamara i farbesh vetere. Heu bre se so po nisim i besu, me njerë po ma drejt trokën të tërka. Tahiri u plagës, kush ka gju me pushk. E une... Heu bre Ramadan, po qka drejt që qështini me gju me pushk se. Preti tash gjo bereshtë. Qërë dali, pasha zëtën i paska shqit këjtë ndokën. Qka paska mërë kështë? Qërë, të i full vetë me veti. Haj që po më dhejmë ka. Ejo. U, dënë,
E qëfar gazepit kam lu marë burë që për flet vet me veti? Oj, beca mi tha dhe fjole, jem ka fulli me veten. E qka tha o burë? Ta hirën e bereshve, e kish plagu në malë një ditikosh. Ha, i tha shka o bon burë, pse a fërë të dhem të na? Për ty bas pa ta jë, nuk është burë kesh ta hiri. Që me konë në zemi, aje është ma nëryshe. Nuk e kam fort në hoja ato. Vëlloj për mu asë një oni. Edhe s'di shka më nën krytë marë burë për këtë sene? Ti si me thonë, je donë me e gju me e vro ta hirin një. Pse pishtë të vetë një kanë se vetë? Jo, jo, veç që kështu me nuk është ka mujtë me gju. Vë danë, jenë mësu ata. Herë plakusën e, herë burgusën e, rakatel shkujnë. Herë një venë, herë një venë. Por, një sen më ka hinë kry mu. Qka është? Qa ditë që kënë hinë milicija në përkaton, krejti kishin kontrolu vest e berisht si shenë hinë heqë. Shë, se ashtu më re? Vëllohu edhe më vëllë që ditë? Unë e njeva dhe tjetër sen. Ky komandiri i milicijës e ardhë, një farmilonja që shpithujnë. Po? Demek Tahiri këgja më t'i pungjishin me ta. Edhe bajagi halakit një rani për vazhdeshin. Zënën, që të fjallë nuk jënë të mira. Këtu jënë vesh mi aqit zonën e zi Tahirit. Bile, bile, këtë fjallë nuk jënë astu atë heq. E dijun e mirë pse i thuti këtë fjallë. Po danë, qka përja moj ke krahin më në burë, qka ki? Se i një bre burë. I notin Kijev, po hokun i e pjau. Dhe zënën, nuk është mirë me full se nesër mund është mu pajtu me ta. E që ka bënd tani? Allahin mu pajtu kur jo. E për me full, mirë. He, pra. Edhe zënën, ka një herë, ma mirë është me full vetë me veti, se me dikon që ti në rëllopet. Pa ditën e mirë, bëfsh. Sajet, kom pasan këtë gjamati me të mirë, bire pushken, se kom ditë që kjo ka me të gjithë. Kom e marrë a sa dikat pushkë? Që kom e marrë, që aty ku e kem shifë? Që vesa, vesh ndashit me ma marrë shpjetin, se nuk kam qka dërzaj, jo a sa dikë. Kusht ka po kështu? Milicia e heqimetit, Milani. A pishe? A ti nuk i dhimesh si mu. Tanë milicia njësaj. Jo, sahet, nuk janë tanë njësaj. Se me të rejon, trui ka pak. E Milani sjellë për Ahmet. Po nese, nuk kumpru këtë nëzyre me të mënushëm. Qka përdo prej mejo, sadik? Unë do me besu që ti nuk i armë. Do më mënu me të një mu diqyshë. Me të lëshu të shpia. Po me besu, edhe për një me nuk kam më asatik. Po për me të një mu une, une ti duhet me mëri një marveshje. Cfar marveshje asatik? Me heqe me të una? Ti e buri mirë, i urtë, nuk i e shirë i kërkuj. Jo më nu me kam gjithë më nështë. Nga këtu, ty të besojnë halku. E kërkuj nuk i shko menja me dyshutet ti. Po përshka ki fjolin o sadik? Nga, ti duhet mu interesu e me morë vesh. Kush janë që ta organizatort e që ty ne demonstrata? Unë e rana kje për mu o sadik. Unë nuk e kam as kohën e as moshën. Menzi për i majë familjen me bukë, e jo më morë më të punë. Sahet, që është ujën koha dhe berisht, nuk dojshin me një për kur gjonë. Ti e një Tahirin. Po, e nja, edhe burë matë mirë, e matë nërshëm, hishë nuk ka.
Atë ka shku me anja, pse ty të mërën në stanic? E Tahiri nuk e halakaten. Po këto nuk janë punë të mija, të hosë ati. Të kalëzë jone. Bereshtë jënë zbutë jënë bosi kinxat. E kanë morë vesh mirë se me shtip kryme e që metë nuk është punë e meqme. Valla, që shë një ata nuk janë gjashtu. Tahir Berisha, u lidh mish e thu me Milanin. Ngoti sa dikun. Këto nuk janë punë të mijat. Punë i fundit. Qka bojnë ata, nuk e di. Kalëzëm, qa da me bo me mu? One, dhe me të lëshu me shku të shpia. Me më lëshu, po, vesh mus me në, me të kryu në ato punë që po thunë. Për që ashtu, ma mirë mus më lëshu heqë. Qa shku të shpia, me në mirë, e na kësaj dina. Qef, s'mujta më ardhë. Po, kalëzëm që shkëm bledhja, po kam qenë me ditë krej që ka ndodhë. Ymri me të rritë, hom. O, da e mushëm plët me tri. Shpirti plët vëllnet për një tardhëm më të mirë. Ku më posë qef me të një që apë full para tona të vetrive, shpend. Ma mirë që nuk e konë se kom posë pak emosione. A i shpend, amo, unë kom posë qef me dhonë betimin ato. Ti ki kohë që e keja betimin, honaja. Pej kur ke vendus me më përkron një dejtë e mija dhe më punën ta. Ty nuk të kam veshu se tjetës. Ti edhe krove jam i fort. Për një shpend. Ku për me dhu qëtu fjallë, po më bar me arru gjithë shka të keqe. Po edhe me dosht jetën ma shumë. Po, hon. Jeta jo nështë e lidhëm fort për një unë i tjetëre. Po, që ka pëta mërmenja për Sokullin dhe Besën? Për shpend, hitë s'po di që me thonë. Po ja kam tutën babes dhe qimes. Bane e morën vesh ata, kjo pun ku nuk bëtë o shpend. E, po më dhimet Besa me pas fatin tem. Shëhon, qësh nuk atërrojnë pun të ka njerë. Po, apet, nuk ka problem që s'ko zgjidhi. Po, për shpend, po. Edhe kjo puna jun, a përshem për shumë ka zgatë. Që ta përmëdhimet edhe Besa. Hajde ta shonë mësë mërzit. Kena punë edhe matë moja më merë, se më merë me zënunin. Bohet mirë kisme. Inshallah përshpem, inshallah. Rogi e mo! Hajde zënun! A je a qëshia? Mirë qëshia gjem. A je mirë? Mirë. A ke bo o burin tem si në bosh qëtë bobës? Ishala si ki përmer këtë fjallë se... Po jo bre zënun, po... Kur të vjen ti edhe o burri gëzohet. E, po edhe unë jam su gjithë, ku të shëtë ju mirë gëzohëna, edhe unë gëzohëna. Edhe me t'kallëzu drejt. Me të ti, pota. Për i me. A, hajde shkoj mungje më pustë, që ati edhe bojnë alaf. Hajde. Hajde, hajde. A, po, shaj. Drit! Oj, drit! Bjena ka një kofë, se... Ka është zënuni. Gjim. Gjithë më këtë pritë mirë. Me duhet në zemërëve, sëtë pak si ma qikë bre. O, zënun. Gjema kur nuk ndryshon, ani kur anë pytje zënuni. Ja, di, ja, di. Ani zënun, a kona i fjolla në i sena? Ko. Hajde, hajde kuft.
lafe kem sa dush, ti e din, po mu ka bon vezvese diçka bre. Deshta me t'vejt, a keni, e kishin plagu ta hirin e bereshve. Ha, kosht kalzaj ty? Po qashtu njeva, po kur gjo, kish pështu, apo. Ti e zënën, bëfshar që ja orë cëvalohi. Ti e din që kom qefsarët vesh knoqna. Ja, na pëlqe lopi mirë. Hajde shkëm. Pa si zënon, që shjene, që shështë të dazoje, besa e. Mirë, bre, basi, mirë, të falë, atë kënë bërë dyjat. Falim njerë, të falë edhe ti u bërë. Hajde që kemë ajtë. Shqyrë që opështu e zënon. E qysh pa thonë shqyrë, a di shka kena hekë dytë për ti, a gjimë. Ja. Në gëzënon, du me bo një dertë me ty. Fëtë gjimë, dertë ytë, është edhe dertë ja. Po më duke ti ka orë dhokti, me ja bo dy qëshë mu afru me katun. Po katunin që tu e kim, po në pëmënej në ryshe, me i këthy sëtë pej shehri edhe pej hyqymetit. A, mërë zënën, u dha për në shejherë është në përkatun. A, mërë vesh? Ani që shpëthu mi e bonti, në hatri katunit, edhëm këtu, edhe që e katë këshësh, i kina për bodhë, që tu i kje, më gjimë. E, din ti lujën cicmit. E di, veç falë, se pëtë ngoj. Ka njëherë me një kukër, e fitën lujën. Ani, e që ka pëthu me bo? Po më duke të zënon që ardhë ku ha mu pajtu me azimin. Gjim, a petin shketu i full? Ka dal zënon, ka dal. Po Gjim, une bashkë me ty s'ken alon gurim i tuk pa livrit, veç me i likshtu edhe me i thuj beresht. E ti më thu me u pajtu me azimin. Sa herëm ka thonë, gruja jame, pajtov, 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 edhe se ku m'gu. O, hajtë bre se sërgjoja punë. Po na tu pajtu me bereshtë, jena ma ofër katunit. Edhe tani as katuni nuk mundet me bo kur gjo, pa e dit na. Edhe Sadiku m'ka përësit. E një me që shonë Sadiki? A ka njëse me i morë kom t'hiq? O zënën, na bashke ligum edhe bashke forcujem Sadikun. Ama një Sadik i lig, nuk na vynë kur gja. Gjem, unë e ty, pa talon këtë punë, bëne që shumë mas mire. E, për qëllëm dhejtë e dyrë se përheci unë ka do. Ah, po marë që shja. Sadike, ka po do me shku sot? Ky katun jotja, ti po një qita venin. Kisha thon me shku të qajtoria gjimës. Aty ka njerëz e nashuhin që jena kësajt. Edhe njim në i laf. Bravo, ta mo ide mo, hajt.
O, Tahir Berisha. Sahet? A je bur? Para zëllë ku jesi. Sahet, nash beso, nash mos beso menën të tekun pos. Mu ke dhim bre që të murën këta farçanash. O murën, po më qëj sadiku. Që sadiku? Pa halo për i shkoj ka fjalla ati i farë zëtë njësa. Atë pas kanë mënu më brehe mos zëmë ma keqë. Po valla, maronum ka ardh fjalla se stupë që jo ta herë. E mërë sahit me ta kalzu i seri. A ditë që u zatetum, ta më një më do pejteje, ju më hiu dhe stëmalit, e ku më hangër i plumë si kur na pej havaje më ka ardhë. Që një plumë? Ani? Ani pështova mirë. U më roku si përshët në krahe, mirë jë më pështu. Shëqër që pas ke pështu. Pa dite kush gjujti. Që kush? Sahit, ti e din se këta e gjujnë gurin e më shefin dore. A i s'ka kush që ju bjen fije këtyne. A ti që t'ka gju. Ishalla zoti ja këte vetë fesh, o tahe. Ishalla, sahit, ishalla. Njështë kam që dit. A dit krejt katunin në halakatën e të na nuk ju një heq. E pat lafe dhe sadiki. Qka tha? E, qka tha. Ma mirë mësme të kalzu, se edhe vetë nuk u besova fjallëve tina. Bajage Tahiri është tjaran me atë komandantin e ri të milicis, me atë Milonin, përse ta se kanë halakot. Qore ti, qore. Qore javë tash fjallë të tyne. E mërësajtë, po i ti e dinë, se i ri ju më kanë e më kanë lutë me hinë punë komune. E më kanë lutë me qëkanë një e mire zotit, veç mu bo me ta. Po nuk jo vë këmë dashtë. E le e më sëtë. Po, po, Tahir. Një, sa mos më ju besu fjallëve të tyne. E tash, qka po bëhet me ty? A thanë se nuk kanë me të ngucë ma? Po e te e dhena, Tahir. Te ke kalune për ato dyrë. Tash dy udhë janë. Ose me rënu me nerë, e me stëpës të krytë, ose me hangër buke në turpit. Mati ta kumë gjoftë nere, në osajt. E halal të koftë e mos u dorëza kur. E shkot ashtë se të presin të shpija se në bomarak. E ishala të shpejt po ka përcej këto të lashe tonë. Kofsh me jetë gotët a Herberisha, e të poqëm gjithë mund. Hajde me hajru pofshëm. Hajru pofshëm, ditën e mirë. Ej, shqiptar që shu? Hajde këtu, hajde. Rëgënë. Hajde këtu, bre. Ty po thamë. Milan. Lej se fmi është kë. Ko te pita, bre. Qa po këshirë? Hajde këtu kur po thiri unë. E kujna është ta lopta? Jamë, pse? A ti po pucat lopta për inati mu? Nuk po të kuptaj, nuk po të marrë veshë. Po kupton ti, po kupton e lemir, shqiptar që që jedan. Ta është po merë veshti. Ajde, merë këta lopta jotja. Ajde, idi, bezhi, bezhi. S'po më vynë mo.
Milan, nuk bën e mirë. Pse? Kjo është fëmi. Na duhet me kon shembull për të mirë. Me na dasht populli, me na respektue. Ai bre Sadike, po di unë çka po bën. Hajde, idemo. Hajde, dragane. Shkoj bati zënuna? Shkoj, vëllë. Shkoj. Edhe... Po më duke dojt me i bo do pun të mira bashk me to. A më i me i ditu në këtë puna ju? Do munësh e do s'munësh. Po më duke t'ja musha menën zënunit... me u pajtu me azejmin. Bati zënuna? Sa mirë për doj ka më bo për honën, edhe... Paj që ka jeme, nuk shkon krejt jetë atë u mojtë edhe mim. Ja, Bob, kur ma shumë se sëtë nuk jam gëzu. Edhe tërë, ka njerë kur dëmë bëshë i mirë. Qere ka njerë, jo ka njerë, po gjithë. Po, s'di mërë që ka u bo me skenerin u vanu, që sa jënë shku? Aj. Bob t'ja din që skenerit për kur gjovën s'pi bëhet. Bile, s'di qka vete për ta, se. Po e vila dhe këmëre. Qe, bre, qe. Fëll për ukun, uku ma s'dire. Erë. Skeneri u ka? Hajde, skener, Jolem, hajde. Qe e vërani pak? Pa, u lëllë, bo. Hajde, unë gjukëtë. Po qka u vërni uve bre biru, bo në marak? Po, lëve që e ka dalë, jela, edhe selom tonë të kam bo. A, falimi njerës, falimi njerës. Po, api bjen bre birë në herë ka qajturja, ka hora ta. U alo e më bërë rol, edhe së më belqenë fërt me nejtë brinxhurëm, me shumë njerës. Qysh mëre birë, po bënë me menë që une nuk jam. Dikush do të me nejtë goti, tonë kësoj pasunie. Po ja be bovë, ti fërt i ri, edhe ty i bedë fërt punës ma dënë të e dënë. Allo e jo fërt, po s'ta do heqë, heqë s'ta do. Po, nisa me t'vej diqka. Po fële bob se si rol bën lafti me muhe. A ke gjithë fële nusje. Po ja, ma qëfar vej t'i bje këtë në katon s'ki asku me këshyrë. Sa më s'doshtë në shëhera? Po jo, ja, jo, dy me shtarë se. A një po interesuë na me ta gjithë në një. Pa e që dush me bob, t'i bje a e sa për mu në rri qështë se kush gjë për gud nuk e kam. Ju valohi për ty, së ne për vejtë e kom grunë. Po, thasht ta gjoj një nuse, e interesu është ta një ma shumë për familje, se do me mitë batal, do me mitë. Po, ani ku ke menu e bobashtë? Jo, jo, kërku një herë veç. Po, këshyri unë e dikon, po këshyri, po interesu unë. A mo ti, asë një fjollë me kërkon. Ja, ja, ta më punë, u kry. Asë me drite në mure vesh. U kry, bob. E, hajtë, shajtë, hajtë i në mërëna pusha. Ani, bob. Pse po kohë në djali mirë? Po kohë se ma ka së për të tupën një shkohë. Kur është ashtu? Nuk e di që që kohë në dhe që di që në me leci madhë, në mjekër edhe me do tjerë. E, qka i kini boju? Mëse kini sha? Se edhe ju si na i një boj qëtash? Kur gjojnë e të senë, valla, me shkështu rrëtë me të shukëne, edhe erdë më mërë të tupin, edhe me shpërthej me thikë. Kom shri dorëve të gjodja dhe i kom të bu porët për me bli një tëpë, të ashtë di, unë e mos kam tëpë.
Mos kaj. Meri këto pare. Bleni top 3. E bono djali fort, mos kaj për kur gjëma. Hajtë shko. Të faleminderit shumë, amici. Eu vreau să vedet. More, adin me m'kallzu kush, muhaxher që janë ardhë këtu te na, nuk i halakati kërkush. Po neve, venalive, pu. Po, e dion, ju nuk guxoni me fol, ja u pom sherrin, ja u pom. I pritu mirë, ju bom ven, beresht nuk i halakoti kush, e neve na banen piskom. O, vallohi, ai njeri që duket jam e libut, ai bodzi jam ta kol qergën, po që visë. Qaj që atjo është Tahiri i Bereshve? A që kjo po është Tahira? Po, po. A është dobro. Si jo, Tahir? Mirë jam, Sadik. Nuk dërzohën a kalajune. Poznajem ja tebe. Ja sam Milan, glavni komandir milicije. Për këtë e mos, Adik, që ka për thëtë se kur se këm dashtë këtë gu? Miloni për të thëtë që në gjë, po ty në ashtë atë vje mërzi që më qëlluun këtu. Valla, ju në sot pesho se kur këtë njeri posa kam. Qysh po kalon të ajrë, këtu ka të në reja? A, mirë, ble Milan, mirë. Një zakon e ka shqiptari. Kur është mas ngushti, i gjinët vlau. Peqish Allah Tahire, i kini lonë qata problemat, qata sherat me dëzhava qatja? Ja, na kur problem kujna si kemi bon. Pra edhe me na hypë në qofë, se kena duru kërkon. Po asna nuk pëpojna kur kujna problema. E po është atë një thmi të kajtë, ma kanë qkyt topin, thë. A e fmija po kanë për qefin e sajna? O Milan. Për qef nuk kanë kërkush. Kallëzoj këti farë Milanit se ju në kanë edhe dë Milana para këti, po i kanë mathë para dyje. Qa tha që kjo Tahira be, se nuk e mora vesh? I ka dë fjallë që shtu Tahiri, po nuk i ka me sherë, ja. Dobro, dobro. Hajde, idemo. On, qa ki që përrin ka shumë mërzeqëm? Shpen, kam u shmenja me shku të shpia jenë.
Qysh? A jetë e ti që a jetë të folon? Po, shpend. Fort mirë jam të e ditë. Po du me shku me Himrena edhe me përqafu fort nanën e besën. A i din që a mojnët me bozën unë tani? A i shpend. Mu edhe ashtu mërzia dhe më mytë, shpend. Dile, e shon nanën e besën. E masa nej, du mi thoi babes që e kum ki. Ndash falëm e ndash vrom. E di, hon, unë e të kuptoj fort mirë, po nuk po menoj që është mirë më shku. Qa po thu me bosh, Shpend? Me prita dhe pak. Po më shkoj jetat e prita, Shpend. Pse gjithë këti natë ka kohë, popa je? Pse gjithë këti natë, Shpend? Se i ka shti fjallë ngusht. E i vjen i natë me i romas. Edhe pse jetin ma kanë zi. Unë kur s'ko mujtë më s'me dashtë të shpend. Edhe, funi funit, e është baba jenë. Po presëm pra diri sa t'vjen baba, e po fulje me ta, ose pja qojmë ape dikën, ose po i bim vetë mrena zënunit. Ani o shpend. Po rime që aty mëtë, që ka me bo. Zenon, ata përvlej një qaj, toze, qësë sa e shy ma qajnë. Qitë me rëbis, në është, haj. Ja, falim mirë. Qa dhe ullo zënun? A vetë i o biqa? Po i vetë o zënun vallohi se Ajdani nuk o forti djallë për qajture. He, me ko me prej drun man. A me livru na jarë kusht se ka. Shu, qënë s'ja gjon? Po që? Dik, a një dalë në teren paka? Dullum pak, zënun, mi ju po se që shini. Milan, që shie? Mirë, bëja, mirë. Për hajde t'yra re. Faliminer, a ko si ti? A, una, jam shoqi i Sadikit dhe i Gjemës. Ku shobe që kjo Gjema nuk po njo ishë? Qysh bë Gjimës më nxerë? Pe Gjima ku shumë. Që e vetë Sadikin ka zërë në më mirë. Ka zërë, Sadik? Ku shumë Gjima? Adebe se po veti edhe për Gjima, mos po bëjmë arak. O, komandant. Po le marë po heqë për zënonit, mos o merë me tante, po. Ka zërëm ti mu, që ka për të pijet. Apo ki rakja? Paj, këta katunarët këtu nuk pinë raki, po për Milanin, që këtë beqa e gjonë ku është e kuso. Po që besa. E po dobro nda, hajde, do nesi rakia. Mu bima një qaj, se jam detyr. Sa dike bre, pjellët i një rakia? Konobar, mos po birë qaj sa dika. Ajde edhe ti, popin me neve. A, nere ju rri. Unë e kësha naj me gjithë qef, po nuk muj me naj se ku më shku të shpijes, kom qare, kom një rrugë gatë, përdoj. Veq, Sadik, unë e prej një kinqë edhe të thire e mërë edhe këta shokë e rri. Notën e mirë e boshë. Notën e mirë, zërë. Dobro, dobro, qysh po ki shefin jotja. A, përsa ta kinqë a vogla, veq po kalëzën Sadika.
Ach, pa i bo mir. Emni lad. Vere dragon. Qa t'i din e huj? Qo ku jatë? Hala bejke, hajde. Zhiveli. Zhiveli. Domaća. Mare Tahir, që po të mëm hongër të vanu qështë. Allah, Allah. Sa ma pe plishnije, ash ma shumë nuk e nga në kërkan. Kry qyke ko. Shkoj krej dita, e aj halo nuk u këthy. Tahir? Shë qërë zutë që u këthe jeve bre? Po pse bre gru? Po në shpitame ju morë. Ka ke po shë zutën të nditën. O, ma mirë mës me dalë, hitë që hajtë. A zemi su këthy, jo? Pa dhaj, si kur ti, kur del nuk din mu këthy. Veq a dole u musha vere. Pse e more? Poj, mas pari dola e zateta sahitin. E kanë pas marrë për një pushk milicia. Lame këshin bo. Voj, qyqe, po qësojna breon e jututna për që ta po bohna marak. Ti apet jë mosu bo marak. Vala, ish ardi far komandiri milicis. Haj zoti, hajere bo. Lull, po dojke me mitë zëroni, qka ish kë? Pa i qutina Allahinde. Për dhaj si kur kjo e të në qofën dikon, e zanë dikon taksiroti. Arsha zëtë mës janë i mufë shumë na, ka mërnu 100 vjetë. Oj ty be edhe jo veç më superzini, se balë bre kena vujtë, për ty be pesja morë nusën këtë venë, kur gazepi për hiqë mejti nuk në vjekë. Merë me menti, e këshin qkepë në përkatun, berisht ju në bo me hyqymet. Me letë lasin qka dujnë, po ne e dina e jena si jena. O, ti një e din, e dhejtë si din. Po hajde hina mra nëse zemra është kam dhem, pe lot vetë një thmije që e pashtë sa kak që aty. Që një thmije o ta herë, qka po thu? Hajde që të maj kafe e të kalzoj mrena. Doj, gru! Gru! A më njërë dhe zënën? Hidhe, këndalë, hidhe. Në bashi kia, vëllohi, punëture i. Unë që pak, unë që se du me të kalëzumë në shka. Në kofë për mirë kalëzëm. Në kofë për keqë, hishë më së më kalëzëm. Masë pori, ti me në bojnë darë të mirë, e me në qitë i pitë të qyshe ki zanatë. Se ndash me ditë, që si hovi du me të akzu zemë. Po falë mare burë një herë. Kesh të gjema sëtë. Po ti të gjema shkom për shdo ditë gati. Njallë bre ka dole mas mi prej lavën në gjysë. Ani, ani, se nuk foli mo, vesh po të ngaj. Edhe si gjema mo, janë e sëm laftë të i bo, kur ka dalë dole po më the ta, e di që e kini e vlatë të bereshtë, edhe bëllë ka zgatë, tha i nëmë, tha, me mgu mu, tha, pëjtu është me azemin.
edhe bën se vap me qik, edhe me familje tone, gati si në më ka mush menë. Eh, i lumë të goja gjemës, po bëllë mirë pas ka thonë. Një me grune me ty gjithë vishë piska me nervoze, po pëndukët që si huvi du me të vetë, qka pëthu me bëllë? Po mu pajtu, qka me bëllë tjetër? Së herë të këmë thonë edhe une, po... Ani dhe, po. Mas janë isë tashe e mi përmena tua. Hajtë se po mdukët si do më kuj, kje po. Eh, lumja, une lumja. Po gëzu është, a? Po gëzu, në allë, po shkoj mrena e pi kalëzaj edhe besës. Hajde, nazavdi, hajde. Idemo, Sadike, Dragane, hajde shkoni ju në, po shkoj u toalet edhe fill po vi, hajde. Milane? Bekire. Bekirovski. Sunt te popagu Milan. Jo Milan. Jo. Ja. Milan sot ti me pagu hiç. Sot po çarrosh që beça. Po çelis. Po do shtave diçka me bollah me ty. Unë këtu çajtore. Këtu jam gjithë, edhe krejt që ka bohët knej. Unë edhe gjema gjithë i marrë vesh. Pra, Milan, nëse ki nevoj na i herë me full, që kom ki mu, më së fëll me kërkan. Beqen këtu ki. Bravo, Bekire, bravo. Që si poshte një shqiptari, po na duhet neve. Bravo. Hajde, čao. Evo pošto me puna, evo posad, bre. Špend? O špend? Von. Hajde së përshuna të migja ta herë. Pse? Po e këm pjek një pite, e ta shkuj në hojna pash drejk. E halal të kohë se bëllë mirë kë ke kujtu. Ti e nusja me e mira në botë. Mu më bëhat qefi, ku një është mirë o shpend. Hajde shpend, suftof pitja. Zotni! O, zotni! O, Ramadan! Hajde, hajde ko! Zotni! Hajde, dan, hajde! Që ditën të kam pri që po vjen? Për di edhe, përsh ata i edhe se... Në zombre të nditin me pun të vjeshtës. O, Dan. Miro pak si trup më abetit. Pse doshte me vrota hirin? Pasha zëtin, as nuk e kom po, e as nuk e kom gjune ta hirin. Se kur gjëtë keshe me to pos nuk kam. Veqe e din se...
ose jemi na kalon fojneve. Për di se ishkan meni atite unë, se ko bre një farilnime aj me mu, po edhe djoli tina i shpendim ka po atë dit në mal me pushk. Po ti o dan, ku e more fishekuna, kushta dha? Unë e sot dit i pushk ta unë nuk i? Fishekun pushk i shkon zët ni. Qysh? Atë dit, beqa madha pushkën tha, mere ka thonë zët ni edhe që dërzun në stanic. Tani? Tani, kërë posh i shkon fishekun të othash, hajt gju i shaje, e mura shaje një falisi që ato. Po, tani beqa tha që e kishe plagu së tahirin. Unë, zët ni, atë dit nuk umë dit gjo që i plagu kësh. Mare danë. Unë e për veti po të besoj. Po a besojnë bereshtëse. Klasën e vetë me Tahirin, edhe i ka të zëj krejtë që kom puna. Zëtni, mu po vjenë rënë me të thonë. Veç, mu po më shkëmenja që Beqa vetë ka shti fishekun pushkë. Beqa... E pse, nuk e di. Po Beqa se so ku është këtu të une. E, unë i besoj shumë ati. Sum ka të rathu as njëherë. Zëtni... Folë tanë. Folë mos e nalë fjollën. Dhe ishte me t'kallëzu për t'i shka, po... Folë Ramadan. Se t'u t'ngu jam. Unë e kur njetën teme, nuk kom kallëzu asë shka kam posyjt e mi, e asë shka ka një vesht e mi. Zoran! Po, sot du me t'kallëzumë.